Atëherë, si neve të kemi impact të klientët tanë dhe të stafin yn? Gjithë rëndësia më e madhe është që neve duam që stafit na kuptojnë edhe stafi të na bindet në një farforme, ose të temi qiko, përre, si të kemë më tepër impact të klientët e mi, që ata të binden që ky produkti im është më i miri, si të kemë më tepër impact të stafi im, që shiko, kjo që them una, bëje kështu si them unë, edhe stafi të bindet, ta bëjë sepse është mënyra më e mirë në mundshëm. Në këtë lloj forme, dua të bëj një sqarim që ky lloj programi është për programin për CEO-t, për drejtuesat e biznesit, për themelues biznesi, për drejtues skuadre që janë tani aktualisht ose që kanë dëshirë të bëhen. Në qoftë se ti nuk je në kjo fazë, ndaloje që tani videon, bëj diçka më të bukur sepse kjo është diçka që ti nuk do të ndihmoj. Ky lloj programi që neve po flasim tani dhe kjo video që un kam përgatitur është dedikuar vetëm për këtë lloj kategorie dëgjuesish. Në qoftë se ti je një person që nuk aspiron për pasur karrierë, nuk do që të kesh më tepër shitje, apo nuk je CEO rang drejtuesi, apo nuk je një person që drejton një skuadër, apo nuk ke ambicie për të bërë, ndro kanalin sepse është humbje kohe dhe gjynaf koha mund të marrësh mund të bësh një gjë më të mirë. Kjo video është pikërisht për këto persona të cilët janë më përpara, që përmenda më përpara. CEO, themelues biznesi, drejtues skuadre dhe ata persona që duan të zhvillohen ose të rrisin të ambicien karrierën që të bëhen një nga këto pozicione. Jemi okay deri tani? Mund të kemi një kështu po në chat? Okay. Po, great. Po, super. Mirë, atëherë kemi nga Tirana, kemi nga Kosova, kemi nga Prishtina, kemi një pri, nga Prishtina, një shumë një CEO shumë të mirë, dhe kemi dhe nga Tirana, Okay, Shqipëria. Mirë, atëherë, gjëja parë është, a ke pasur një problem me stafin? A ke pasur një problem me stafin që ti i ke thënë stafit një gjë? Edhe stafi ka kuptuar komplet një gjë tjetër. Ke pasur ndonjëherë një problem me stafin që nuk të kupton stafi? Ti je në atë frymëzimin tënd, je në atë vizionin tënd, je vizionar, edhe ti je duke bërë gjëra të mëdha dhe duke thënë gjëra të mëdha dhe stafi që thotë, "Oh, ka fut kokë, ky e kam terezi." A ke pasur ndonjëherë problem me klientin që ti i ke shpjeguar gjithë gjëra klientit? Ja ke bërë në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe klienti ka thënë, no, që a fut kod në kjo, kjo e kam të rezi. Qa ndodhë? No, si neve nuk nga kuptojnë njerëzit. Nuk nga kuptojnë njerëzit, sepse mënyra se si ne komunikojmë, nuk është e duhur për ta. Nuk e di, sa nga veta nga ju kanë bërë atë testin e personalitetit, atë gemstones. Gemstones. Okay. Nëse e keni bërë, mund të shkruani po dhe nëse mbani mend se çfarë personaliteti keni, mund të shkruani dhe emrin e personalitetit atë. Për shembull, Emerald apo Sapphire apo Smeral, Ruby, yes, Ruby. Tani, më vonë ne do të flasim sepse është pjesa e Business Mastery, është një program që unë kam krijuar për të futur çik më në thellësi të gjërave. Është që janë katër grupe njerëzish, të cilët janë të ndara personalitetet që ato kanë, mënyrën se si ata e shikojnë botën, mënyrën se si ata e kuptojnë atë informacionin, dhe janë disa që kanë për shembull pyetjen kryesore e kanë çfarë? Ej, çfarë do bësh ti për mua? Çfarë do bësh ti për këtë projektin tim? Çfarë do bëj ky produkti jot për mua? Çfarë do bëj ky shërbimi jot për mua? Precisht pra janë rubin. Apo kemi ato Emeraldet apo smeraldet, të cilët nuk thanë çfarë do bëjë për mua, po thonë, ore, po si bëhet kjo, ore? Si bëhet kjo? Po të diu si bëhet kjo. Dhe pyetja parasore e këtyre është si, how, si ta bëjmë kjo? Kemi pasaj një kraun tjetër, kraun djath, kemi ata persona të cilët janë perla. Perla janë ata persona të cilët janë shumë simpatik, janë shumë të këndshëm. Nën Tereza,
Shqiparia, në Tereza. Ajo ka qenë një perlë, edhe imi shumë krenarë për të. A pyetja kryesore e perlave është kush? Ore, kush e ka bërë këtë programin më përpara? Kush e ka bërë këtë shërbimin më përpara? Ore, kush mendon që mund ta bëjë këtë punë? Kush? Dhe pyetja kryesore për të gjitha këta është kush? Edhe Sapphire, janë ato safiri në Shqip, është ai lloj grupi i cili pyetje parsore janë ato njerëzit që flasin shumë, që janë shumë entuziast, janë shumë emocional, janë shumë happy, janë shumë... Dhe pyetja kryesore këtu është, pse? Por pse ta bëjmë këtë? Pse unë ta bëj këtë gjë? Tash, supozoj, ti e duke i dhënë një punë atij personit për që ke përballë. Po marrim rastin e stafit. Ti e duke i dhënë një punë stafit, edhe le të themi që stafi është një Sapphire. Ha? Esë ne diku të kë 20-25% e popullësisë janë Sapphire dhe 20-25% janë Emerald. Që sa, to janë dy grupet më të mëdhaja. Kurse Ruby janë 5-10 dhe Pearl diku të 10-15. Tani, ti tani, që je drejtu si kompanisë, i tregon punën stafit, i delegon punën stafit, të, edhe pyetja parsore se si ti përgjigjesh stafit, është si bëje kështu, bëje kështu, bëje kështu, pastaj bëj këtë, bëj këtë, bëj këtë, bëj këtë, bëj këtë. Ky personi që po dëgjon këtë urdhër apo këtë informacion, ky nuk e ka, nuk e vret mendjen fare për pse. Më fal, nuk e vret mendjen fare për si. Sa ai e di, dhe mund t'rego, unë jam mjeshtër, mund t'rego ti se si ta bëj punën time. Unë jam mjeshtër se si ta bëjë në punën ti, si po më trego këti mu, si po më ofendon. Dhe në nënvedje, i sa thot do të mësy, të i vjezor, po në nënvedje, a i thot shë në qau kohën kjo shefi, kjo këtë punga, dhe ti bezdicim, ljaqim, në qau kohën. Se? Se përsa i në vedvedje, kjo që i kërësore ka, për e përse ta bëjë, se mos ta bëjë kjo tjetër, a i ka kjo për detyrë, se paguëm, po për qa paguëm unë? Paguëm kodën për ta bërë këtë punë, po jo valla se kur kemi fol neve kemi bërë këtë gjë, edhe kemi fol këtë dhe këtë. Dhe ky tash që gjithkohë se ti je duke i treguar me gjithë mjeshtrinë tënde se si ai ta bëj punën, ai në mendjen e vet ka se ta bëj punën. Çfarë ti them unë ti tash që se bëj dot? Dhe ai nuk të dëgjon. Subkonsciencia ti nuk e dëgjon. Atëherë si ta bëjmë neve këtë për vete? Duke e parë që ky është tip se faje, sa firë po. E, gjithmonë fokusin shkojmë të kytja, pse duhet të bosh pikët po. Edhe fillojmë edhe argumentojmë, edhe sjarojmë, edhe bëjmë, shiko se këshu, se këshu, se këshu, a i bitet. Do të alodhësh, të si, ja, nuk du fare si, ato e vrasin më njën vetë, edhe zgjidhin vetë. Në që se e vrasin më njën vetë, dhe zgjidhin vetë, ku ka më mirë, ku ka më mirë, drejtu, si do të, oh, zotë shqipi që me nojë kjo, jërës më në vokë. Çfarë bëre ti këtu? Ti krijoi një impakt tek stafi yt vetëm me një goditje të vogël. Pyetja primare. Cila është pyetja primare që ndikon tek stafi yt? Cila është pyetja primare që ai e orienton veten, e orienton tipin, janë gjëra që janë subkonsciente. Ai nuk e di ta pyetësh ti cila është pyetja primare do. Ah, oh, je gatshmen ky shefi apo shefeja? Je gatshmen. Pse? Sepse ai nuk e di. Neve nuk e njohim, nuk e dim veten tonë, nuk e njohim veten tonë. Neve njohim veten tonë për mjet tjerëve. E tjerët na thon. Ka pas raste për shembull në konsulencat e biznesit që ka qenë një menaxher shitjes shumë i mirë, shumë i fortë, në fakt, ka qenë një menaxher shitjes shumë i lartë, edhe i ikur nga puna. Edhe pyet pronarin e biznesit, "Ore, ka qenë ky tipi?" "Po, nuk është më." Po të shnitëm, s'është më. Po nuk është më se patëm këtë gjë 2-3 arsye. Po mirë dhe unë, ka një diferencë tash që ka hik? Fare. Aha. Fare. Gjëja më të mërshme që mund të të ndodhi është të kesh një menaxher shitje. Edhe ikë nga puna, edhe ti nuk e di fare, nuk e nje fare nevojën e ti. Që do thotë që këtu ka qenë struktura gabim, ka qenë puna gabim. Pse e thash këtë? E thash këtë sepse neve na duhet që të analizojmë që punën tonë dhe na duhet të jemi ore shiko. Unë duhet kemi impact të stafi, po, mos pe afus kotë. Mos nuk është ky staf, ky e punë që duhet ta bëj stafi, mos është një punë që s'do të bëj fare, si rasti i këtij drejtorit Çikëvit që
Iku nga puna dhe u lumë për unë gjithë, sepse ishte një pozicion që kryon të komplet gabim, komplet dëmë, mos është kjo rasti, apo ka rastet të tjera që, shiko, nuk e duroj do të shefi, nuk e duroj do të atë kërëtet, pse? Sepse ti jetë nuk e i thënë një gjë vizionare, për shembull, ne do bëjmë nani, ne do bëjmë këtë, ne do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, pra, qëfarë, qëfarë, rubim, qëfarë, përgjithësit të e përmarët janë qëfarë, e o përgjithësit, ta, se 5% e popullësitë, 5-10%. Edhe ai thos, ai shkreti, ai nga që është emerald, ai është fokusuar tek duart, tek ajo gjëja si do bëhet. Edhe ai tash ti e frymëzon në mënyrën se ne do bëjmë këtë, do bëjmë këtë pa tek çfarë. Edhe ai thot po si do bëhen këto gjëra, se kështu lafet bukura themi gjithë ditën, po si do bëhen. Ti i thu, ose ne e kemi menduar kështu e kështu e kështu e kështu e kështu. Dhe ai shkreti, duke pasur nga brenda pyetjen primare si ai të dëgjon, se dëgjon edhe çfarë mbet, mbet vëmendjen, mbet ty, ju mbet gjitha. Sa janë dakord me këtë që folëm? Sa janë dakord? Mund të shkruani po, nëse jeni dakord, mund të shkruani po, nëse nuk jeni dakord, mund të shkruani jo. Është diçka e bukur për të pasur një interaktivitet edhe që unë të kuptoj që në po më ndiqni. Okej, okay, perfekt, perfekt, perfekt. Këto janë gjëra që janë të studiuara nga universitetet, nga psikologët më të mëdhenj botës, edhe janë gjëra të cilët ndikojnë në personalitetin ose në udhëheqjen tonë, dhe janë gjëra që janë të vërtetuara dhe ne nuk kemi nevojë me u lodh me e bo si ka bërë, a si e merret gatshme, adaptohet e stilio. Po te klientët si të imparta, me thënë drejta, a klientët e shumë e thjeshtë edhe shumë e bukur, sepse me klientët ke i gjithë mirë që qëse ti, këto janë sekretet e komunikimit, edhe qëse ti e përdor këtë me klientët, akoma më mirë. Tek Business Mastery, që është një program tjetër shumë interesant, neve theksojmë shumë që kemi tre lloje klientësh. Në qëse ti e një menager, apo je një pronar, apo je një whatever qarje, kemi tre lloje klientësh. Klienti parë, marim rastin që je një menager, ose je një CEO, në qëse kjo është për CEO. Klienti parë, kush është? Klienti parë është bosi jot, është shefi jot. Kush di po, po unë jam shef, po patjetër që je shef, po ke një mbiko. Kush është mbiko? Po janë ato që ne quajmë stakeholders apo grupet e interesit. Banka që ke marrë kreditin apo miqt apo shokët që të kanë financuar që ti ke bërë këtë investim, që ke blerë këtë pronën apo ke blerë këtë objektin apo ke bërë këtë investim. Nuk ka biznes pa investim. Edhe në 155% të rasteve, pra 155% shaka, dhe përse 99% të rasteve, bizneset bëhen me një fond filestar, kapital filestar, ti merë borgë nga diku, apo merë një kredi, apo ke ca lekë të ruaj për mën janë edhe investon. Nuk kuptohet biznesin që se s'ke investuar. Atere, kë ke ti mbi kokë, le të themi që ke bankën, atere ke bankën, dhe, pashi, kërë e cërë, klienti im është banka? Jo, klienti im s'është banka, se ki banka mu mi e plek. Po, ju ti e plek dhe banka është klienti jot i parë. Pse? Qa do banka për ti? Do leket mbrapsh. Edhe ajo ka një format që thot, do pagush principalin, do pagush interesat, do pagush kët, do pagush kët, dhe ti raporton të bankë, ky raportoj fare. Raporton në mënyrë që banka e do. Ajo, nuk intereson fare se sa orë punon ti, nuk intereson fare se sa staf ke ti, nuk intereson fare se qa thonë klientët për ty. U që intereson? Në që se ti ke likuiditet, në që se ti paguan, me banken e në regu. Në thush ti për shikore mirë, unë jam menagere dhe kam pronarin biko, kam 2-3 pronar ose bordi dritus. Për që si shua të gjeroj shumë që se juve jeni vetëm, i punëtën i vetë punësuare dhe keni një po të imi rangu CEO, po drejtori më i madh, kërkoni një board, njëri që të kërkoni llogari. Kërkoni njëri që të ketë mbi kokën tuaj që ti të kërkosh të japësh llogari. Po s'patëm llogari nuk bëhet. Do të thënë, është ajo vetë zot vetë shkop, vetes nuk i kërkon dot llogari. Kur ke një board, kërkon llogari. Tashi marrim rastin e menaxherit. Menaxheri ka mbi kokë shefin pronarin CEO. Tani, klienti i parë i CEO-s, klienti i parë i klienti i parë i menaxherit
është shefi, bosi. Po pse që ka ai? Po ai është sepse ai të ka futur në punë ose ti nuk është se të ka futur. Keni bërë një marrëveshje bashkë që ti do bësh një punë dhe ai do të bëjë një pagesë. Pra klienti jot i parë është shefi. Edhe kur flaset për shefin, më në detaj do flasim tek është tek biznes master i video, ti duhet të japësh informacionin si e do edhe çfarë do edhe ti rendi. Klienti i dytë është klienti jot, është kolegët dhe stafi në varësi. Që është klientët dhe stafi në varësi? Po, pse? Sepse ti punën nuk e bën dot vetë. Puna është aq komplekse, sa ti nuk e bën dot vetë, që tu shti e shikoj se unë e bëj vetë gjitha. Nuk e bën dot, sepse duhet blesh kohë, duhet çesësh kohë edhe puna biznesi është një skuadre. Gjithmonë kur mendoni biznesi, mendoni një skuadër futbolli që ka pozicione të ndryshme. Njëri është futbolli, portier, tjetri është mbrojtës, tjetri është sulmues, sulmuesat janë shitësat. Dhe hey, nuk mund të funksionojë dot biznesi one man show. Unë i bëj gjitha edhe ton biznes. Po, Ermiro ka funksionuar shumë mirë, un kam 5 ditë sa ka funksionuar mirë. Okej. Po, neve po flasim që si të rritesh edhe si zhvillohesh, po në qoftë se je okej, po un po flas për një model tjetër biznesi. Dhe modeli që unë i biznesi që po flas është lojë skuadre, ku ti ndërton njerëzit në fakt ndërton pozicionet e punës në një lloj forme, pra skeme. Dhe pasaj vendos njerëzit ku do ti. Nuk nisemi ne nga njerëzit, edhe pasaj themi çfarë ti më bë ti, hajde ta bëjmë, hajde ta ndryshojmë, hajde ta bëjmë. No, neve fillojmë një nga pozicionet që mund nevojiten punë dhe pasaj themi, "Ore, a e bën dot ti këtë punë? A e bën dot ti këtë punë? A e bën dot ti?" Ky është klienti i dytë. Dhe klienti i tretë është klienti i jashtë. Tani, a nuk dua të konfuzoj shumë temën me business marketing, por gjithë çështja është si të kemë më tepër impakt te klientët e mi. Atëherë, gjëja parë që bëjmë të klientët e mi, është tek pjesa e ata nuk të kuptojnë. Nuk të kuptojnë sepse normalisht ata nuk janë teknik shumë të mirë. Nuk janë përgjithsisht një klientët, disa nga klientët nuk e njohin për të kuptuar. Nuk e di se çfarë ti bën apo nuk e di se çfarë si i bën ti edhe si çfarë i bën ti gjëra. Pse sepse është diçka shumë specifike. Për shembull, imagjino me një doktor, edhe ti jep një ilaç. E di ti çfarë është ai ilaçi, si funksionon e çfarë është? Pare. Ti e merr edhe e përdor, e ha, e pi, e nuk e di si e shtin ujë etj. Por ti asnjëherë nuk e di, asnjëherë nuk e di se çfarë efekti ka ilaçi. Pra ti blen një gjë që nuk e di se çfarë është. Në këtë lloj forme, imagjinoni që ti ke një produkt që klienti nuk e kupton se çfarë është. Por do thosh ti, po si e blen? Ai e blen nga mënyra se si ti e prezanton apo se si ti marrdhënia që ti krijon. Për shembull, në qoftë se marrim rastin e është një miku im. Një miku im merret me koncerte dhe bën shfaqje të mëdha. Okej? Tani, në momentin që klienti kontakton këtë mikun tim për të bërë një koncert madh në qendër Tiranë, ai nuk e di nga ana teknike sa bokse duhen, po sa dreqin, po sa kështu, sa kështu, sa kështu. Pse? Sepse janë gjëra teknike që nuk i kupton dot klienti. Atëherë çfarë bëjmë neve? Neve themi, shikoj, mos i jep klientit më shumë informacion se sa duhet. Pse? Sepse po e allakat. Bani më të në rastin e stafit, stafi kishte hall, pse ta bëj unë, mos ta bëj ai tjetri, se duhet ta bëj unë, po ta bëj ai tjetri. Edhe ti te i merresh me si ta zgjidhësh gjën, si ai ta bëj. E njëjta gjë me klientin. Neve merremi me klientin se si do ta bëj unë, do montoj këtu e do ngrej këtu e do bëj këtu e do marr vincin e do marr këtu, do marr këtu. Apo do t'i thosh kë nga paketa të marrë dhe pse duhet ta marrë atë paketën, pa u futur në detaj, pa u futur në teknikë. Ajo që më pëlqen më tepër dhe këtë e kam provuar me jetën time, me punën time, është karmic marketing, që është një mënyrë shumë e mirë për të përdorur marketingun, tons, pa futur ekstra kosto, pa fut shpenzimet në dhaja, pa fut reklamat në dhaja, edhe gjerët në dhaja. Ma më një gjithë që në biznes, ti nuk mund t'i shërbesh do të gjithë botës. Janë 8 miliard banorë dhe t'i shërbesh të gjithë. No, nuk funksionon. Po qa më funksionon, funksionon që ti funksionon vetëm ati klientit të idealis, ati klientit vogël, ati target grupit vogël. Se, sepse në qoftë se ti do i shërbesh të gjithëve, ti
Nga parë nuk mundesh do të shikosh gjithë, sepse nuk i kupton, nuk mund të thësh do të gjithë isoj e tjerë. Edhe e dyta është që se mos ti shpresh vetëm klientit ideal ose të paktën afër klientit ideal, edhe ti je i lumtur, ti je në rregull, por merresh me të gjithë botën, merresh edhe me atë që është i pakualifikuar për çën klienti jot, që të nxjinë jetën, që nuk është korrekt me pagesat, nuk e kupton produktin tënd, nuk e kupton shërbimin tënd, edhe ti i bën një gjë super të madhe ai se merr veshiç. Dhe nga ana tjetër, lë pa studiuar ose pa pasur raport mirë me këtë klientin ideal, me këtë që tu shumizon me bën dhe gjithë kohë. Shërbime apo ke një kontrat një veçar. Më lejoni që të ndaj një share screen. Ej, sa po na ndiqni një deri tani? Është okay, nëse po shtypni chat, chatin, type chatin po, për ju pëlqen deri tani. Nëse do keni një pyetje, great. Nëse do keni një pyetje, lihuni të lirshëm që të shkruani. Atëhere, kjo që mua më pëlqen shumë, quhet karmic marketing. Çfarë është karmic marketing? Karmic marketing është një lloj mënyre se si ti të bësh marketing 10 minuta në ditë për ditë. Për 90 ditë, unë të siguroj të më që do funksionoj në mënyrë fantastike. Kjo ndodhi për mu, në shumë si të ndodhi për mu. Një ndër historitë e mija suksesit që që ndodhi para 2 ditësh. Kishim këto seancat e zombit, takimit, one-to-one coaching me një CEO, kompanie dhe vumre, mbas diskutimeve dhe mbas pyetjeve, vumre që kishim një klient high ticket, pra klienti ideal, klienti VIP high ticket, ishte një klient që e kishim, po përdo të ashtë një shëmbull, një analogji, e kishim fut aty poshtë magazinës, e kishim shkel me kom, e kishim mullu me plura me gjera, se e ke përsu kemi pas shumë punë. Edhe këtë klientin e kishim shtuk nga sytë, nuk e shqipshin fare, dhe nga ana tjetër, të klientin të, e kishim harru që ekziston. Rastësisht, nga pyetjet e mia, jo rastësisht, por nga pyetjet e mia, neve u munduam që të fshini plurat, pastru plurat, pastru me fshes, ato të gjitha rrëmu liqet dhe gjerë, dhe vumre që ishte një gjë e shpifur, ishte një gjë e zezë dhe shpifur pare, një ta pastru atë, shofim e doli një arë i cili shëndriste. Edhe ne të dy, unë dhe Theo, u habitën vare. Po këmë, nga doli, zdesh dhe aty në koshtenave, zdesh dhe aty në magazin për fare. Dhe në basi analizuam, pse neve lodhemi me 250 klient të tjerë, të vegjit, duke që se merim me këtë që shëndrim dhe ky vetëm një çik për kujdesje do, edhe e kemi rregull. S'ke nevojë as për shumë veta staf, s'ke nevojë sepse është klienti ideal dhe me klientin ideal do të merret vetëm CEO, sepse nuk e fut dot në linjë, nuk kanë të njëjtën vibe stafi që merr një rrok shumë të ulët me klientin ideal. Një nga bimet që bëjnë njerëzit është që shesin për shembull produkt 10.000 euro edhe ja lënë në dorë që ta shesin një person që merr 300.000 lekë dorë. Nuk funksionon, nuk është okay. Nuk është ka disbalans. Ai që merr 300.000 lekë dorë nuk e kupton dot këtë produktin 10.000 euro. Sepse s'e kupton dot, s'e lid dot. Atëherë, ai është drejto, ai është milioner që çarkullon mbi 5 milion, mbi 10 milion euro në vit. Edhe ti qa bën, i qonë këtë stafin që merë 3 milion e lek në vitë. Që qërë balansë, ti mund të lere në veshë patë të dytë. Mbreti me ushtari. Duhet mbreti me mbretin, ushtari me ushtari. Në që se ti i ruan të mardëni, nuk keni voj farë asë për shumë staf, asë për shumë marketing. Ti eshtë duhet qartësi dhe fokus. Atë e qa bën me këtë dyneve, një ta pastru, një ta bën me këtë klient me të cion, një ta pastru, një ta bën shdrytë, ta një të ndryshoj komplet fokusin, ndryshun gjithë problemet. Ta që nuk është më problemi, s'kam staf, s'kam hall, s'kam klienta, s'kam që. Po hallit është i, ndryshoj. Por e fuqit kërë se klientët ja atyje. Nuk është se duhet në ullot shumë me ik me taku klientin. Aty e ke, vetëm tjesht pastro plunën. Pastro pisliqet me sa
Dhe shife klientin, kuptoje atë klientin, se do flasim për kuptim, dhe shërbej dhe kaq, mbaroi puna. Edhe nuk po jap më shumë detaje, por kjo ishte super boom për mua dhe për Theo. Dje pata të njëjtin gjë, identik copy paste me një drejtor shifti tjetër, i cili kishte copy paste të njëjtin situatë, të njëjtën situatë. Gabimi që këta të dy bën ishte që mos balanca që klienti lart, jo vetëm që ishte në fokus, por merreshte një person i pa kualifikuar për këtë punë. Në qoftë se ti ke një biznesmen B2B që është 5 milion euro, 10 milion euro qarkullim në vit. Nuk mund të dot që edhe do të ti patjetër mund ta kuptosh, po se e theu vetë dhe e pronar vetë biznesin, po nuk mund ta kuptoj dot staf yt. Edhe thua pasaj po s'kam staf, s'kam staf, s'kam staf. Po e ke ti fajin. E ke ti problemin, sepse ti po vë një mbret edhe po i çon një ushtar. Po vë një kriminal më të madh në botë me një policë që sa po ka marrë diplomë nga shkolla. Sa të mbyt, atë e çon botë. Do që neve duhet të kualifikojmë mirë veten rreth parë, që të qartësojmë kush janë klientët tanë ideali di se bën dhe e dyta është që në qoftë do të çojmë një tjetër, kujdes, a bën dot ai kë, a e ka kët gradën, shkencë gradën me yje që mund ta pritur, në qoftë jo, kujdes. Kujdes sepse po bën gabime dhe mos u ankoh për stafin, mos u ankoh që t'hike stafin, mos u ankoh që stafi nuk di, po ti s'di, edhe mos u ankoh që këtu në Shqipëri s'ka zbot ose stafi nuk të kupton, por kujdes, reago me ato strukturat, reago me punën. Kurse e treta, më ndodhi mua, më impaktun këto të dy dhe më ndodhi mua. Unë kisha të njëjtin problem me biznesin tim. E kisha lënë atë klientin IT-it aty të plurat, as nuk e kisha pa fare, kisha hum fare si muhabet sa, ama në që punë e dyti. Dhe kur rastësisht nga këta të dy, ndoli dhe mu se, koqi, çdo koq ka një koq, unë e kam një koq edhe kam në Kanada. Po, koqi më i mirë për ne koqat, është klientin. Klientin neve në edukon edhe na, se është qështje energjie. Edhe pra ndaj nuk më bësh do të coach me gjithë botën. Dhe më është një specific target group që unë mund bëjë coaching. Pse se që po më dhani energji negative, jere, dy jere, të më prit jere, se që ndaj do, nuk ka një problem që nuk më në shumë. Dhe unë zbulova këtë klientin sot, dhe më shpërtheu minja, dhe sa pas kam vujt, coach. Sa pas kam vujt duke bëj, jo po do bëj marketing dhe nxjerë të top channel, jo po do nxjerë atje, jo po do bëj klienti aty, edhe unë i lej aty dhe mere me marketingun, apo mere me, jo po gjeni i staff, jo po gjeni i këshuar. Po, fokus, zbulo klientin të në hajtikit, aty e ke mu përpara. Ta shisia rita unë të konkluzion, karmic marketing fillon me këtë skemë këtu. Në fillim është little me. I më parasysh një qenë, shpreja që mund përqenë më shumë, shpreja më i jashtëzakonshme që mund përqenë. Çdo master, çdo mjeshtër, në fillim ka qenë një dështak. Every master has been a disaster in the beginning. Dhe në këtë lloj forme, ne ve themi që këtu në qendër jemi little me. Okay? Jam unë i vogël. Atëherë çfarë bëjmë? Unë do kaloj 10 minuta kohë. Do merrem me klientin. Në qoftë se unë merrem me klientin 10 minuta, e bëj atë të suksesshëm, ai do mbyj më suksesshëm. Po ta shikosh si gjetën, është nga little me në your customer dhe pastaj op kthehet mbrapsh. Çfarë ndodh? Ndodh që kur unë bëj klientin të suksesshëm, ai mua më falenderon edhe më bën të suksesshëm. Do thosh ti po si e bën të suksesshëm klientin? Ti e bën suksesshëm klientin me shërbimin tënd excellent. Duke ja vënë duke ati se hey, ky shërbim është excellent dhe unë po t'jap më shumë se duhet edhe në karmic marketing ne themi po çoj një mesazh. Çoj një mesazh, hey falënderimi, mirë si kalove. Hey, thjesht kalova këtej, përshëndeta. Nuk ka si gjoksh jo shiti e gjon. Çoj një uri apo kanë ditë një ndëjë. Po unë e mbaj këtë në sistem, nuk e mbaj në sistem dhe e mbaj në
në përditshmëri. Që mund të them, shikoj, 10 minuta në ditë, unë do merrem me karmic marketing, edhe do i them njerëzve ta gjëra të bukura klientit tim. Do i them, edhe e kam të përditshme këtë. Gjithmonë gjej një mënyrë që pa, domethënë që ai të kënaqet. Edhe ai të ndihet mirë. Po tjetër çfarë është? Nëse ti e bën suksesshëm, për shembull, ti bën një koncert atij klientit edhe ja bën në mënyrë fantastike, ja bën të mrekullueshme. A e bërë ti atë suksesshëm? Po, e bërë suksesshëm. Po pse e bërë suksesshëm? Sepse bërë që ai të nderohet para shefit të tij ose para skuadrës së tij. Kur dhe i bërë ti, kur ti e bën punën në mënyrë ekselente, në mënyrë të jashtëzakonshme, ai që të kontraktuar ty, ai do ta raportoj punën tënde diku, mbani mend se e raporton diku, ai do ta raportoj dhe ti e bën suksesshëm. Ti e bën mrekullueshëm. Atëherë, çfarë ndodhi këtu? Ndodhi që ti e bën atë të suksesshëm, okay? Dhe ai pastaj të bën ty të suksesshëm, ai ty tjetër pastaj testimonit e tjerë tjerë. Vazhdojmë të pjesa e dytë, your suppliers. Kush janë your suppliers? Suppliers janë furnitorët e ty, furnizuesit e ty. Neve nuk mund punojmë dot vetë, orë mirë, po unë nuk kam furnitor. Nuk kam mundësi që mos kesh furnitor. Çdo biznes ka furnitor. Blen, shet. Blen, shet. Blen lirë, shet shpejt. Blen lirë, shet shpejt. Atëherë, unë nuk mund dot që këto furnitorët e mi ti mbaj vetëm në gjendje tension. Jo, të se ke si e lartë, se për unë komunikoj gjithmonë me e-mail, ja që e porosin me e-mail, ata ma si e dhe dhe. No, ndërtoj dhe marrë dhe një njërzorë, hej, dhe të gjallohë, si e dhe bëj një ftes, hej, shiko, është një pana i ose është diçka i ftes aty, e di i mëse. Si është të regojmë njërzorë me furnitorët e mi, dhe duke i bërë furnitorët e mi të ndihen mirë, ata do duan që të bashkunojnë akoma më tepër më mua. Dhe duke i bërë ata të suksesshëm, ata na bëjnë neve të suksesshëm. Po si i bën ti ata të suksesshëm? I blen për shembull, un kam parasysh një gjë që un nuk bëj biznes me këto. Në çfarë un do blej diçka, nuk un blej dot kudo. Un në qoftë se nuk shoh që është serioz edhe ka integritet edhe mban fjalën edhe është korrekt dhe më kupton, nuk bëj dot biznes. Atëherë, duke qenë se e gjeta këtë punitorin, atëherë e mirë mbaj, që një mesazh, që një gjë që të mirë mbaj marrëdhënien. Gjithë loja është tek marrëdhënia. Marrëdhënia bën biznesin, nuk e bën biznesin marrëdhënien. Hej, të kenë biznes të vëshi edhe duhet me bo marrëdhënien. No, është gjë njërzore, është kimia për brënda. Karma, në, nga vetë faktit në të karmic marketing, karma është ajo, what goes around, comes around. Edhe është në perëndim që është ligji i shkakut dhe pasojës. Kurse në lindje është diçka që është karma, që është feja. Po shenjita gjë, do të thënë është shenjita gjë vetëm terminologjia ndryshon. Shkak pastaj është një ligj që ti nëse e kupton mirë ai funksionon, nëse nuk e kupton prap mirë ai funksionon. Është si çështja e për shembull farat, mbjellin farat. Ti farat kur mbjell nuk e merr vesh fare se ka fara apo jo, sa kjo është aq e vogël sa ti s'e. Vetëm kur shoh mbjellin tema ose kur del fruti. Gjithë çështja është që karma është kur ti what goes around comes around. Edhe nëpërmjet ndërtimit marrëdhënieve njerëzore me supplierin, me atë furnitorin, ti arrin që kalosh një jetë bukur patjetër, të marrësh një feedback pozitiv tek ai dhe të ndërtosh biznes me marrëdhënie serioze. Marrëdhënie të mira njerëzore. Po e treta kush është? Është skuadra jote. Skuadra jote është ajo që ka nevojë për një fjalë të mirë ose për një komunikim të mirë. Hey, sa më pëlqeu ajo, ëh, e kishe bërë shumë një punë ndje. Bravo, më pëlqeu shumë. Ma o bugur, ma o lef. Nëse ke diçka të keqe për t'i thënë, mos ja thuaj. Gjej një mënyrë tjetër ose gjej një moment tjetër për t'ia thënë, por jo në këtë momentin e parë. Gjithmonë neve kemi bërë bashkë tre upset, tre mënyra pse kemi probleme me furnitorët, me klientët e tjerë, po do flasim çik më. E kemi me disa nga ju e kemi bërë, me disa tjerë do flasim më vonë, do bëjmë një video për këtë që ta kemi dhe ta shikojmë, ta studiojmë në shtëpi. Dhe në skuadër është që ti nuk bën diçka të stisur se duhet me e bë, por ti e bën të mirë. Çfarë bën të mirë? I thua një fjalë të mirë, i thua një punë të mirë. Jo fjalë të mirë kështu me i bëj qefin kot.
Për këtu një sukses të vetit. Ka për shumë skuadra që nuk e kuptojnë këtë gjë, në thonë me ne, në saj sukses që nga më një gramo. Edhe kërë Isus i popitjeri se kjo që bërë ishte gjë shumë e madhe. Oh, i qizë mene? Po, ishte... Ah, okej, okay, e mrejtë. Në skuadra në djetë mirë. Për neve qakë të në skuadrën, për atë punën e mirë që ata bëjnë, që ndodhë? Atë që në ndajnë? Po, ajo, atë të rejshin. Ata e bëjnë akonë më një. Ata e bëjnë akonë më një. Një dhe gjerat për shumë që mund bëni me skuadra tu, aja është që mund të ndonë një, ole, si ti e mu shefi, jo të mi mirë. E të provaj, shikë. Ja, mund të provosh, në që se nuk të qajnë. Si mund të jemi shefi, jo të mi mirë. Neve kemi shumë të rëndësishëm stafin tonë dhe i mundohemi gjithmonë që stafin ta kuptojnë, duke e pyetur. Ore, që pëlqejmë nga kjo puna? Qa së të pëlqejmë nga kjo puna? Edhe ti analizon edhe i thu, në qoftë se kjo ka tre gjera që i pëlqejnë shumë, dhe dy gjera që si pëlqejnë, atëherë, a ka një mënyrë që të dy gjera që si pëlqejnë, t'ja heqë, t'ja qojnë një tjetër, edhe këti, nga tre gjera që i pëlqejnë, t'ja bëjë pesë gjera që i pëlqejnë, do të thoshti po s'ka asnjë punë që të ketë vetëm gjëra që i pëlqejnë apo jo. Atëherë, bëjmë një deal, bëjmë një marrëveshje, edhe themi kjo nuk të pëlqen, kjo është diçka që nuk ashtu po e përmirësojmë, po e rregullojmë edhe mund të përmirësosh ka gjithmonë gjëra që mund të përmirësosh. Ka gjithmonë gjëra që stafi nuk e pëlqen, kjo është një sinjal për ty që të rregullosh sistemin për bësh atë punën më mirë dhe gjithmonë stafi të sinjalizon për ty. Dhe nga ana tjetër, ti e kupton se çfarë ai pëlqen, e kupton se si ai performon ose çfarë pëlqen më tepër dhe aty ti e specializon më tepër. Në skuadra të ndryshme ka punë të ndryshme. Janë ca për shembull që po themi, janë ca klozë, janë ca shitsa që kanë qenë për shembull vetëm një kategori klientësh. Për shembull, e shikoj, mund lej vetëm të bankën. Okay, go. Ah, o mund pëlqejnë vetëm këto industria e makinave ose industria e, pëlqejnë, transporti. Okay, hi. Shiko, se mund të qenë vetëm industria e këtyre marketeve. Okay, hi. Dhe çfarë ti tani sa po e ke segmentuar tregun ose e ke specializuar atë shitjen atë klozin, e ke bërë një lloj vetëm nga një pyetje, çfarë pëlqen më shumë? Ti e ke specializuar dhe e ke çuar aty ku ai do që të investojë ose të profilizohet ose të bëjë. Përgjithsisht neve mërzitemi kur jemi shumë të shpërqendruar, kemi shumë gjëra, kemi shumë taska të brenda dhe bëjmë lëmsh. Kurse nuk kemi të strukturuar vetëm për një gjë, kjo sjell pastaj problem. Unë po flas në mënyrë të përgjithshme sepse kjo është e përgjithshme dhe nëse juve do doni që patjetër, siç e kemi dhe mënyrën e punën, është nëse juve thoni e mirë, sikur se kuptova dhe si ta zbatojmë këtë tek kytja ime, tek kompania ime, vajse një, edhe neve më shkruani, edhe unë të shkruaj, ose mund të flasë me voice, ose mund të flasë në lumë bashkë, ose mund të diskutojmë bashkë, ka disa mënyra që shumë të thjeshta që juve të merë një veprim. Gjithë që dimi im është që në basë kësaj që juve të bëni, të merë një veprim. Dhe pastaj, e fundit është the world. Qa është the world? Dhe bota, për rrët, familia, tjerë, tjetër, tjetër, tjetër. Nuk i di, këtë i gjuar një njërë atë përgjegjësi sociale, që këto bankat ose këto kompanitë të mëdha bëjnë një park lojrash apo bëjnë një lulisht apo bëjnë një gjë që të ndikojnë për mirë. Gjithë kjo është prapë e njëjta gjë, karmic marketing, që unë bëj diçka të mirë për komunitetin ose bëj diçka të mirë për familjen apo për ato i bëj njerëzit të ndihen mirë. I bëj njerëzit të ndihen mirë. Nëse unë arrij që të bëj njerëzit të ndihen mirë, më kthehet mbrapsht. Edhe më do pëlqejnë shumë. Atëherë, që ndodhë në fund, kërë little me bëhet big me. Dhe karmic marketing gjithmonë fillon me little me, moduli apo ajo quoti është what goes around, comes around, dhe në fund pasaj është little me soon expands to big me. Jam i bindur që po ta bëni këtë me klientët tuaj, me stafin tuaj, me botën dhe me furnitorët tuaj, kjo do ndikoj në rritjen tuaj, në zhvillimin e biznesit tuaj. Pse? Sepse është e provuar dhe e kanë bërë ata, kanë nevojë me po. Ju mund ta provoni, mund ta përdorni, edhe nëse besoni te kjo karma ose te kjo ligji i shkak pasojës, që është një gjë, s'ka problem, provoje edhe pa i besuar, provoje edhe shif reagimin. Unë dhe dy
personat në fjalë që folëm e përdorëm këtë teknikë dhe zbuluam klientin ideal që ishte më qef aty të plurat edhe që se kishte kohë njëri me e pa. Nëse ju me përdorni, neve kemi një grup, boom group, mundet të shkruani atë suksesin të uaj dhe aji është një grupi që knaqemi për suksesin. Nuk është se mërzitemi për suksesin të jetë, për kundërës, knaqemi dhe mësojmë dhe suksesin të jetë. Ku është kostoja këtu? Kostoja është që 10 minuta në ditë ti kujdesesh për këtë gjë. Kujdesesh për katër elementet kryesore të jetës tënde dhe çfarë ndodh? Ndodh që kjo të shumëfishon shitjet, të shumëfishon ndikimin që ti ke në rezultat. Dhe sipas studimeve, është thënë që karmic marketing e shton your social influence 10 herë. Qose neve përpiqemi të bëjmë marketing, reklama, social influence etj., kjo e bën 10 herë më shumë. Dhe në karmic marketing neve kemi win-win. Kemi 4 win-e këtu që fitojnë dhe i 5-i kemi neve. Dhe neve kemi ndarë win-win principle. Dhe ky karmic marketing është aligned, është në vijë të drejtë me ligjin e natyrës. Dhe ligjin e natyrës e përcakton të lloj mënyre pune. Dhe what goes around është ajo që çfarë neve nxjerrim jashtë, ajo do na vi. Nuk e di se si do vi, neve kemi thënë që bëjmë mirë, gjesh mirë apo kemi shumë shprehje popullore. Që bësën mira dhe mund të kene dhe këtu këtë, po ajo qarë, kjo ka risi ose është në ngryshe është ne jemi të targetuar dhe të shinjestruar, që unë kam dhip në të ndim, që të kaloj me këta 4 grupe personës. Mirë, nëse ka pytje, mundet të shkruan. Për shumbull, mund të javë dhe t'i shka, për pare se t'ju pyjes, në fajnë, sa nga ju vim pëlqen, sa ju duk jo është se kjo, sa ju duk kjo e zbatushme kjo, e vërter. Mund të shkruani në chat? Okej, okay. Akoma, mirë, sa të shkruani. Tani, great. Tani, pytje është e tillë që si ta përdorim këtë kompanie ime dhe këtu kemi disa që quhet intentional acts of appreciation. Për shembull, për botën tënde. Për botën që ishte atje lart. Neve kemi disa 4 mënyra se si ti mundet që të afrohesh, të thosh aty personit për shembull elevator në ascensor apo në një sidewalk, në një ecje. Ose çfarë mund të thuash klientit? Urimi për ditëlindje është gjëja më e bukur që mund ta bësh për klientin. Urimi më fantastik. Do thosh diku ti e gjen ditëlindjen, gjer po va. Ndërton një listë dhe mbaj 20 customers dollar value get personal calls. Ndërtoj këtë listën high tickets dhe mbaj marrëdhëniet me ta. Dhe ti i ofron shpesh tyre top, nuk e di se sa klient ke në biznesin tënd apo çfarë biznesi ke, me sa database, sa model biznesi ke me shumë vjet apo pa klient, por ti i mban marrëdhënien edhe i çon personal call ose në telefon ose i çon email apo mesazh. Apo është edhe kjo që mund t'i komentosh në social media. Për suppliers, për këto furnitorët, mundet që, prap, edhe këtu e një të gjë, appreciation, phone call, email or letter, apo mund t'i referosh në një klient tjetër furnitorit tënd, apo mundet që furnitorët, por pa e mbajtur atë, e shikos të sova klientë, në cilë të klientë, këtu ndonë një gjë shumë interesante. Ka një diferencë shumë madhe dhurata me klirimin. Mund ta kemi këtë PDF, po pa tjetër që mund ta kemi. Me stafin kam pikpyte për ta përdorur, jam shumë dakord në tjere, okej, okay. Yes, mund ta shofim në shumë pyte bukur, kjo. Me stafin kam pikpyte për ta përdorur,
mund ta shikojmë në një moment tjetër se si mund ta përdorim. E rëndësishme është që neve këtë lloj po themi metodike mund ta përdorim në një kohë të gjatë, derisa ta kuptojmë si funksionon, por mundet edhe të shohim një mundësi që të ndërtojmë skriptin apo të ndryshojmë mënyrën se si qasem. Written, më falë, klerimu nga dhurata. Tani, për ti bënë dhurat të kujt, nuk e një qa dhurat të kujt, mase ti, ati funitorit të në të gjenë një klient, apo e referon të kujt, apo jemi të testimonis, apo nuk e një të tërë. Ti të shishe flagimi. Si u thole. A të boni një postim kështu që të boni reklamë në Instagram? A të boni një kështu që të thole një klient të ty e ti thole, e së thole? A të boni një kështu jo da një përqindja në një qëtë? Kjo nuk është dhurat. Që se ti me ndonë të gjithë, kjo është vëllë alisë ka bërë, nga ndonë mund. Që të alisë ka bërë, pëse, sepse kjo është kërim. Ti po je pi gjo dhe me pi gjo. Mu më bëri një ra, një skonto në hotel, më bëri 20 euro skonto, edhe prisi që unë të nxirja për social media hotelin e saj. I thashë në falit ashtë kështë dhurat apo klerim. Dhurat në thamë. U mi thashë, pëse po ma kërkon me sistim që të nxirë në social media? Se unë social media kam për punë, nuk e kam për këshu. Dhe tha po... Po e për në bom skonto, tha. Të shimë bom skonto për dhurat? Apo më bom për klerim? Po meri si dush, më thamë. Më thashë, që se të më bom 20 euro skonto, na 20 euro, më thamë se ndetë më lirë. Më delë më lirë që ta paguj këtë 20 euro shenë dhe të rira hatë se sa të vëjpis Instagramit tim, se të në rrisë të mje sociali kam për qëllit biznis, nuk i kam për për kapë. Dhe në këtë dhe forme, a i më ofendu, unë ja dhash me qef 20 euro, i dhash aman, je në regullë, po, jam në regullë, pa, okej, okay, dhash unë, të lute, mos më bëj më dhurat të fshehur me kërinjime. Më bëj vetëm dhurat, ose më zdu fare dhurat nga të fare. Edhe në çan moment ja fshiva të numrin e telefonit dhe smerë mua. Se nuk jam punësi tjetër që të më prish interesin. Por keni kujdes kur bëni dhurata, mos bëni dhurata duke pritur në këmbim. Qoftë për mirë, qoftë për keq, ose ai do ta bëj, ta bën, ta kthen dhurata. Por ti mos u nis në sensin që t'ja bëj që t'ma bëj, se do mërzitesh, në të dyja raste do mërzitesh. Edhe nëse ta kthen dhuratën, si, po vetëm me kaq më bën, vetëm kaq më bën atë gjithatë, vetëm me kaq më bën. Edhe në rastin që ai sta bën pra mërzitesh, edhe thu, pra, si të ta kthej ai borxhin? Po e them. Apo si mos të ta kthej ti në të dyja rastet mërzitesh? Atë që mos mërzitesh ndaj mendin, do i bësh dhurat apo do i bësh klerim, siç ma bëni mua jo hotelin. Dhura, atë dhura unë jam indiferent. Çfarë do që të bësh ti, unë nuk pres reagim. Nëse ma bëni mirë, faleminderit. Nëse jo, s'ka problem. Pra faleminderit, jam të dyja rastet shumë i njohur, shumë okay. Jam shumë bëj. Për timin, për skuadrë, skuadra, video or letter unexpected appreciation, mund të t'i bësh një dhurat stafit të duke i treguar mirë njohjen, hej, shiko, ke një vit në punë, apo ke 6 muaj në punë, apo ke 2 vjet në punë. Super. Jam shumë i kënaqë për progresin të atë, jam shumë dhe jam i bindu që bashkë dhe jesim shumë lartë. Mund t'i bësh një dhurat në një dhim dhe restorant të hajnë një darë, nëse vjamë një kupon, nëse në një gjë, apo t'i bësh një dhurat non, jo monetare, por diçka well done, pra vlerësim që e bërë shumë mirë, dhe kjo, varet nga politika jote, por kjo është diçka që tjetë unexpected, pra mos tjetë e pritshme, por tjetë diçka që të ajtë të surprizohet dhe të habitet. A ka qenë më bukur me bëjë njerëzit e tjerë që lumtur? Ka, ka. A është që e mirë, po është që shumë e mirë. Atëherë, kur bëjmë vetë lumtur, bëjmë edhe vetë lumtur. Atëherë, çfarë na kushton që mos ta bëjmë këtë gjë? Asgjë. Atëherë, me këto elementët, ne edhe mund të punojmë kush është i interesuar, është i mirë pritur, që të kërkoj takime me mua, mund të flasim me email, mund të flasim me telefon e tjerë, se si ky ta përdori te kompania e tij. Pse nuk e them unë asil ti, unë e thash maksimumin e sesive. E thash arsyen pse duhet ta bëni, thash si mund ta bëni disa opsione, thash çfarë është ky marketing, target marketing, që është 10 herë më shumë se sa reklama. Dhe
Kush mund ta bëj këtë? Të gjithë ata që janë pronar biznesi, CEO, drejtues apo drejtues qitësh, apo që duan bëjnë edhe e praktikojnë të gjithë. Të gjithë këta mund ta bëjnë. Në qoftë se ti ke pyetje specifike, më mirë pritur që më shkruash në një takim, flasim edhe neve mund ta sqarojmë më tepër se si ta aplikosh apo pse duhet ta aplikosh. Apo nëse aplikon, ku ta shikosh rezultatin. Baza e programit tim është vetëm një gjë. Track your improvement. Measure your result. Në qoftë se ti nuk mat progresin tënd, atëherë ti nuk e ka për ta kuptuar kur që i suksesshëm, edhe ok, nuk e për ta kuptuar kur benefitin e programit tim, por s'ke për ta kuptuar kur që i suksesshëm. S'ke pse, sepse s'ka e matë suksesi, s'ka e shikon suksesi. Ka një diferencë madhe në ndërmjet aktivitetit dhe rezultatit. Gjithë njerëzit janë, është një tajmë tjetër shumë interesante kjo, be, do, have. Është have, do, be. Po të kisha unë $1 milion, atëherë do ishe i lumtur. Kjo, apo po të kisha unë $1 milion në biznes, atëherë ky biznes do ishte shumë fitim prurit. Do kisha bërë 1, 2, 3, 5 gjerët. Në një kohë që ne vetë bëjmë të kundën, është në rrath parë bëjmë një riu që mund të bëjmë të biznesin, dhe pasaj e biznes do bëjmë, por që do fjasin një temë tjetër. Mirë, tjetër i gjithë që të ceroja më ka ngellur edhe pjesa e këti programit. Teodor Gjëzverti ka thënë që ky është copyright nga Denlock Education, është kompania që unë kam marrë ekzekutivin në Shqipëri dhe që po themi të gjitha trajnimet e mia janë bazuar, kurrikula ime është bazuar mbi këtë universitet. Dhe nobody cares how much you know until they know how much you can care. Mbani më një gjë që kjo është shumë e rëndësishme për ta përdorur këtë në jetën tuaj. Asnjëri nuk i intereson shumë se sa i mençur je ti, sa i zgjuar je ti. Kur? Derisa ai kupton se sa shumë ti je interesuar për atë, se sa shumë kujdesesh për atë. Në qoftë se ti tregon kujdesi aty, ai është interesuar për ti. Sa i mençur je. Qoftë ti nuk tregon kujdesje dhe gjithë çështja është që nëse doni më tepër shitje ose më tepër sukses apo më tepër përfitime monetare, duhet që të fokusoheni te këto katër gjëra dhe ajo që është profesorja është që lekët janë te klienti. Qoftë se juve vetëm duhet që ta dëgjoni klientin dhe ta kuptoni klientin. Ishte një rast edhe këtë dhe do ta mbyll. Se s'kemi shumë kohë, kisha shumë dëshirë që të vazhdoja, por kohën e kemi të limituar. Ishim duke folur me një miku tim, edhe më thotë se kam një klient kështu me kërkesa të çuditshme. What? Më kapi kjo kërkesa të çuditshme. Një klient i çuditshëm, kështu një zi të çakrove. Por e cësi ishte kjo? Pa ma në kur se kërkojnë gjonga kështu të jashtë zakonshme. Por e ma tregoj që i kështu, pa mba kërkojnë. Ha, po tha, kërkon taj një produkt, një shërbim, një produkt, në rast e kështë e produkt, që ishte jo i zakonqën. Ishte një, ishte një produkt jash zakonqën. Pra, jo prodhim serie, jash serie. Po qa për e ti? Hajdu mu, ja, më nova me ashu i qik, me degzu i qik, me boj i qik, edhe ja bona i qik, shu, pa hajdu mu, mona klientë, qa një kohë. Ky personi, ky miku i, nuk kishte të qartë një gjë që ky klienti çuditshëm, pa, ky klienti me kërkesa të çuditshme, ky është një sinjal nga klienti për të thënë, ej, shiko, unë jam high ticket. Unë nuk dua shërbim standard, unë dua shërbim VIP. Edhe unë dua që ti më japësh mua një gjë ndryshe nga të tjerë. Ndryshe nga ajo që bën për ti. Dua një shërbim excellent, ekzemplar. Dhe ai po ta thot këtë, por ti s'po e lexon. Se s'po e lexon, duhet të rregullosh, duhet të qartosh dhe ta kuptosh këtë gjë. Nëse nuk është ky në target grupin tonë, okay. Po ky nuk është për mua. Ky klient high ticket që kërkon gjëra çuditshme, nuk është për mua. Tek biznesi im,
Klienti që kërkon gjërat më dhaja që që diqme dhe kërkon kërkesa ku që e hajtikit, yes, pa tjetër që pa. Unë nuk i them asë jo klienti, nuk i them që pon po klienti. Po, bashkë e qitu me faturën, pa tjetër. Nuk po themi që të dalësh me humbje, ose të jetë kosta, ose mund dalësh dhe me humbje, të këtë business master ishe 4 mënyrët e negocimit, por fitonë marrëdhënie, por asë njerë nuk e për të nërë shprej klienti që diqë, kërkesa të që diqme. Por them, me rëndë ca sinjale, që unë të shtoj një paket të re tek produkti im që quhet paketa VIP, që quhet paketa excelente ose paketa e çuditshme. Dhe kjo mua më bën që të kuptoj klientin dhe fokusi im është tek klienti. Klienti është gjithmonë kush është konsulenti i biznesit më i mirë në botë? Klienti. Ai të thot, ai të sinjalizon. Ti vetëm duhet ta kuptosh edhe duhet ta të ndërgjithësohesh se çfarë po thotë apo se çfarë. Okej? Okay? Good. Mirë atëherë, kjo ishte dhe për sot, uroj që t'ju ketë pëlqyer edhe jam në pritje të pyetjeve apo të diskutimeve tona dhe nëse dikush do të flasë ishin i pritur, nëse jo, mundet që të vazhdojmë tek seksioni tjetër. Yes. Do ta kalojmë tek pjesa tjetër sepse tani do ta mbyllim, është orari për një orë kohë kishim dhe sot. Edhe shifemi në eventin e radhës. Besoj mund ta bëjmë prapë një këtë gjë, domethënë e kemi caktuar tash, kemi bërë një rutinë që çdo të shumë interesante. Po, faleminderit Irena. Ne kemi rutinë që çdo të mërkur apo çdo të njëjtë ne edhe takohemi edhe diskutojmë tema interesante që në shërbeni se si të përmirësoni më shumë dhe se si të idemi më shumë. Okej? Okay? Mirë, ju përshëndes edhe kalofshi bukur. Gjithë të mirë.